Përshëndetje, unë jam Kostandiina, mirë se erdhët në kanalin tim. Faleminderit që po shikon këtë video dhe në qoftë se je për herë të parë në kanalin tim apo ke një ca kohë që po më shikon dhe nuk më ke bërë subscribe, të lutem, më bëni subscribe aty poshtë sepse për ju është thjesht një klik, ndërsa për mua është gjithçka. Edhe më motivon që të bëj më shumë video në të ardhmen. Po e lëmë kaq, duke menduar që ju tani më bët subscribe dhe faleminderit dhe do ju tregoj për temën që kam zgjedhur sot për të folur. Kam zgjedhur 10 fakte shokuese nga kultura gjermane, që un kur erdha këtu në fillim jam habitur jashtë mase dhe jam shumë e sigurt që dhe ju do habiteni. Nëse keni fakte të tjera, shkruani aty poshtë dhe nëse ju duket ndonjë gjë interesante, më komentoni poshtë se un i lexoj të gjitha. Edhe ju kthej përgjigje. Okej, tani do filloj. Fakti numër 1 që mua më ka habitur jashtë mase këtu në fillim është se si në Gjermani njerëzit nuk kanë komplekse me të qenurit lakuriq. Madje është diçka komplet normale. Përvajta unë në një park që është mjaft i famshëm dhe quhet English Garden, pash njerëz në një zonë specifike që ishin komplet nudo. Edhe pyeta një gjerman: "Si ka mundësi se po të ndodhe kjo gjë në shtetin tim, do mendoj se ti je çmendur, do të bëjmë foto, do të nxjerrim namin edhe të shkatërrohet jeta." Ose të paktën kështu mendoj unë, më korrigjoni nëse kam gabim. Ej, që të mirë kuptohemi, nuk është se ka njerëz lakurish kudo. Po ka zona specifike, në parqe specifike që njerëzit dalin lakurish, në sauna po e po që njerëzit janë lakurish, madje ka edhe pishina që njerëzit mund të shkojnë lakurish. Domethënë, unë u habita jashtë mase, nuk e di si ju duket juve, po për me kulturën shqiptare që unë kisha në fillim, u shokova jashtë mase. Fakti numër 2 ka të bëj me downloadimet online. Këtu në Gjermani, nëse ti do downloadosh me torrent ndonjë këngë, ndonjë film, ndonjë libër, nga ta di unë, mund të arrij gjoba deri në 800 euro. Po po, 800 euro. Ja vlen më mirë të harxhosh 10 euro për të vajtur në kinema, sesa me downloadu filmin edhe të paguash 800 euro pastaj. Kështu që do të thoja, mos e bëj dhe as mos shkoj asnjëherë në mendje të downloadosh në Gjermani. Fakti numër 3, që unë jam shokuar jashtë mase në fillim, është se si këtu të dielave, supermarketet, dyqanet, farmacit janë mbyllur. Dhe gjatë javës, gjithçka mbyllet në orën 8 darkës, duhet të planifikosh që më përpara se çfarë do blesh, edhe duhet të shkosh para orës 8 për të bler gjërat. Përsa unë mbaj mend aty në Tiranë ku unë jetoja, kisha një 4 supermarkete hapur deri në orën 11 të natës. Të dielave po e po, gjithçka hapur, me qendra tregtare, me dyqane, me farmaci, me parokiere, gjitha hapur janë në Shqipëri. Ndërsa këtu jo, të dielave janë ditë shënjta, njerëzit nuk do punojnë këtu të dielave. Okej, restorantet normalisht janë hapur, restorantet, kafenet, janë hapur. Që ti bësh? Po mësohesh, me kalimin e kohës, edhe unë jam mësuar tani, kështu që s'më bën aq përshtypje. Anyway, fakti numër 4 është një fakt shokues, po për mirë, më pëlqen jashtë mase se si në Gjermani ka rregulla për riciklimin. Çdo shishe, çdo letër, çdo gjë mund të riciklohet në Gjermani. Për shembull, kanaçet plastike merr mbrapsht 25 cent nëse shkon në supermarket edhe e kthen, ndërsa për shishet e birave merr mbrapsht 8 cent nëse e riciklon. Për letrat, për gjërat plastike, për çdo gjë tjetër, kanë kosha të ndarë specifik që ti mund t'i hedhësh, madje edhe për këto shishet e verave, shishet të ndryshme, ka vende specifike ku i hedh. Më pëlqen se si në Gjermani, shteti kujdeset për të ardhmen dhe ka zbatuar riciklimin. Mendoj se edhe në Shqipëri duhet ta zbatojmë më shumë këtë dhe të marrim nga kultura gjermane një ca gjëra që mund të na shërbejnë dhe neve. Po dash moralun tani, por që ky është fakti numër 4 dhe fakti
Fakti numër 5, ka të bëjë me kulturën e takimeve në Gjermani. Se kush pagua në fund të një takimi? Kamarieri të thotë, zusammen oder getrennt? Që do me thënë, bashk apo veçant? Dhe, çfarë më ka ndodhur mua, po them, dhe shumë shoqeve të mia që njoh këtu, është që gjermanët në përgjithësi thonë getrennt, që do me thënë veçant. Secili paguan pjesën e vet. Në Shqipëri ishte ndryshe. Ndodhte që për shembull paguaja një herë unë, një herë paguante shoqja ime, një herë paguante një tjetër dhe kështu kalonte radha, varet. O, është radha ime, është radha jote. Ndërsa këtu nuk ka më radhë. Këtu është që unë paguaj timen, ti paguaj tatën, edhe jemi në rregull. Që e tillë është kultura këtu dhe kështu më është dukur mua të paktën. Nëse ju keni përshtypje tjetër, më thoni, ë? Dhe edhe kështu. Edhe kështu. Ja, ky ishte fakti 5. Dhe, fakti numër 6 ka të bëjë me kërkimin e apartamenteve me qira në Gjermani. Ka apartamente të mobiluar, ka dhe të pamobiluar. Te këto të pamobiluar, ndodh në shumicën e rasteve që mos të ketë as guzhin, mos të ketë as banjo. Imaginoj, dhe me thënë, unë në fillim u shokova, si ka mundësi ta vendosë unë guzhinën vetë, ta bëjë unë banjon? Bo, po që edhe ndodhë. E di që është akuse, se në Shqipëris para ndodhë, po këtu në Gjermani është komplet normale që ti e merë apartamentin dhe ti vendosë të gjitha vetë pastaj. Ose ndodhë që ti duhet a blesh guzhinën. Unë kisha fatë edhe asë njërë nga këto s'kam bërë, është këshu është tregu këtu edhe qërat janë të shtrejnëta. Qërat minimalisht për një apartament janë mbi 1.000 euro. Qa ti bësh? E këshu, mua beti qërave do me thënë, dhe Fakti numër 7 ka të bëjë me kulturën se si në Gjermani pihet shumë birë. Pas pune, i thua një kolegu apo i thua një shoqeje, a do dalim për një birë? Ndërsa në Shqipëri i thua a do dalim për një kafe. Dhe është kultura shumë e beer gardens, e këtyre kushteve me birra. Dhe me thënë, ka 10 tavolina që mund të përësisësh birë, mund të përësisësh për të ngrënë, po ka beer gardens ku dodëm. Ndërsa në Shqipëri ka më shumë kafene. Ky është shoku më shumë kulturor, se si aty pia më shumë kafe, ndërsa këtu pi më shumë birra. Okej, unë nuk pi birra, mami, unë pi më shumë radler, që radler është për të gjithë ju që nuk e dini, birë me limonadë, jo aq alkolike. Atëherë, ku e lash, tjetra. Fakti numër 8 është diçka e sikletshme për të folur, se s'është e dua të them ndonjë gjë të gabuar. Të bëj me shërbimin e klientit, me kamarierët për shembull. Në Shqipëri janë shumë miqësorë, ose të sjellshëm, të këndshëm. Ndërsa këtu në Gjermani, kamarieri nuk e ka të detyrueshme që të jetë i sjellshëm apo miqësor me ty. Ai po bën punën e vet, edhe kaq. Varet nga vendi që vete, ndodh që janë shumë të sjellshëm dhe shumë miqësor, por ndodh edhe që mund të jetë e kundërta. E njëta gjë besoj vlen edhe për Shqipërinë, por që këtu më ka bërë çik më shumë përshtypje. Nuk e di çfarë mendoni ju për shërbimin e klientit këtu në Gjermani, nëse jetoni këtu, më shkruani poshtë, se jam kurioze të lexoj. Që është një shërbim normal. Fakti numër 9, që mua më ka habitur në fillim, ka të bëj me doktorët në Gjermani. Nëse unë dua të shkoj në një doktor këtu, ka klinika të veçanta që mund të marrë në telefon, edhe normalisht ato flasin vetëm gjermanisht. Dhe duhet të blësh një takim për të vajtur te doktori. Nuk po them këtu për spitalet, se në spital mund të shkosh edhe direkt, por në klinika. Okej, do thoni ju, edhe në Shqipëri të njëjtën gjë bëjmë, ne marrim telefon edhe dolëm takimin. Po këtu është diçka më ndryshe, se ka të bëjë nëse ti ke një siguracion privat apo shtetëror. Dhe në varësi të kësaj, varet kur ta japin takimin. Mund ta japin takimin mbas 2 muajsh, mbas 3 muajsh apo mbas 2 javësh apo brenda ditës. Unë për shembull kam një hall dhe dua të shkoj në doktor nesër. Marr klinikën në telefon, ata më thon mua hajde mbas 1 muaj. Dhe unë i them, më zonj, po unë e ka problemin serios tani, si të vijë mbas 1 muaj. E, nuk kam çfarë të bëj, thot ajo, mund të marrësh telefonin në klinik tjetër ose të shkosh te urgjenca. Okej, ideja është, duhet të planifikosh më përpara, nëse do të shkosh në takim me ndonjë doktor, që të marrësh 2 muaj më përpara dhe të lësh një takim. Kështu më duket mua se si është në Gjermani. Edhe nëse ke lënë takimin, pasaj duhet të presësh një orë te doktori. Çfarë?
për 5 minuta, se në fund të fundit unë flas anglisht nëpër doktor, dhe ata ndoshta kanë çik me sikletë, edhe është thjesht një 5 minuta takim atje, që më japin recetën edhe kaq. Kur ke halle për të vajtur në doktor, duhet i bësh të gjitha këto gjëra, se s'ke ç'a ti bësh. Fakti numër 10, është fakti fundit, nuk më besohet. Tani, është diçka shokuese për mua, shpresoj që ti edhe për juve. Është e si këtu në Gjermani, unë nuk paguaj për të pirë ujë. Do me thënë, unë pi ujë nga qezma. Mbaj mend që në Shqipëri, blia ujë në linim gjitha to ujra me bidona 5 kilosha, ndërsa këtu asë njerë nuk ble ujë. Maksimumi, kam bler tani një ca filtra, që e filtrojnë ujën dhe heqin ato kriprat, se si kur ka shumë kripra, kur e zjen ujën, dhe të njëra, kështu si e barë, gjithë e si. Thjesht unë ble këto filtrat edhe me kaq mjaftohem, nuk kam se paguaj për ujin. Mua nuk më besoj që arritëm në fundin e videos. Atëre, bëjni like në qo se e pëlqyet këtë video, më komentoni poshtë se cila nga këto fakte ju pëlqyeu më shumë, edhe në qo se keni ndo një tematik për mua, se çfarë doni që unë të flasë në video të radhës, më shkruani poshtë. Në qo se doni të më ndishni në rrjetet e tjera sociale, po i lë aty poshtë, Instagramin, TikTok, edhe pse TikTok nuk është e përdor shumë, po Instagramin e përdor. E dua të përshëndes të gjitha ata personat që i dua dhe më duan. Uroj që të jeni mirë deri në videon tjetër dhe mirupafshim. My way of talking Albanian is cute. Okay. I think I'll make some bloopers in the end. Flasim shqip. Do flasim shqip. Shqip. Chica, chica, konnichiwa. Chica, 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 chica. Tërmete bon kë chuni, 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 chuni.